Rilishkues të Balkan Web, përshëndetje. Takojmë sërish, këtë herë do të flasim për problemet në dëgjim. Problemet që vijnë si shkak i zhurmave. Spundon e këtij emisioni e kemi marr pikërisht nga përdorimi gjithnjë e më i kudo ndodhur i kufjeve të celularit. Janë këto kufje, këto janë nga më normalet që gjithkush i mban kur shkon në punë, kur vjen nga puna, kemi parë kryesisht të rinj, të cilët gjatë gjithë kohës janë o duke çatuar në telefon ose me kufjen vesh. Problemi nuk qëndron vetëm tek fakti se përdoren kufjet, por sa dhe si përdoren ato. Aplikacionet e telefonit, smartphone, kanë edhe një pozicion që tregon kujdes, mos e kalo sepse mund të dëmtosh veshin. Ne pak më vonë do t'i demonstrojmë edhe me pamje pikërisht këtë pjesë të problematikës që unë kërkoj të sjell në këtë emision. Po për ta zgjeruar temën dhe për të marrë një mendim specialisti, un kam doktoresh Klodiana Zaharia, mjeke specialiste për shumë vitesh me një eksperiencë shumë gjatë në poliklinikën e specialiteteve numër 3 në Tiranë. Doktoresh, falenderoj që jeni në emisionin tim. Përshëndetje. Falenderoj juve. Atëherë, doktoresh, besoj se edhe ju i keni parë. Ky është kthyer në trend, tani është një fenomen dhe gjithë bota e ka. Po në Shqipëri kam qenë vetë prezent në autobus ku personi jo shumë ngjitur i dëgjoi muzika. Pra, presupozohet se kishte super të lartë volumin. A shkakton dëme dhe sa janë të dëme? Një përgjigje për të zgjeruar pastaj në detaje. Sigurisht që ekspozimi për kohë të gjatë ndaj zhurmave, organi i veshit pëson dëmtime. Dua të theksoj që kjo e folura jon është nga dy, ka rëndësi intensiteti, forca e zhurmës ndaj të cilës ekspozohet organi të dëgjuarit, pra veshi. E folura jon e rion, kjo bashkëbisedimi jon, është të themi 40 deri në 50 decibel, që është e pranueshme, se ne po flasim me një ton normal të pranueshëm. Çka do të thotë që në këtë nivel, nëse rregullohet edhe niveli dëgjimit 40 deri në 50 decibel, siç thatë ju, të gjithë celularët Android edhe këto tabletet edhe laptopët e kanë, që ti mund të kontrollosh intensitetin, pra fortësinë e tingullit e zhurmës që po i çon veshit. Nëse mbahet deri në 60 decibel, është një zhurmë e pranueshme, e pranuar nga Organizata Botërore e Shëndetit dhe mendohet se ekspozimi edhe për 2-3 orë ndaj kësaj zhurme nuk sjell dëmtime. Kush quhet zhurmë që dëmton veshin mbi 80 decibel. Pra, nëse kufjet, kjo zhurma që ju keni dëgjuar në autobus, që ai e ka në vesh dhe ju ka ardhur zhurma, e sigurt që është mbi 100 decibel. Ajo zhurmë shkakton një traumë akustike. Pra, ai individ nuk e kupton në atë moment se është i ri dhe thotë mos më dhejmë gjë, jam mirë, fik kufjen, fus në fik celularin, vazhdo jetën normalisht, por e sigurt që ky individ mbas 10 vjet, 15 vjetësh, e para që do ndiej është një tinnitus ose ringing bells ose zhurmë në vesh. Pra këto persona kur fillojnë shtrihen për gjumë, dëgjojnë një zhurmë. Të themi si televizori kur s'ka pas një kanal, ajo zhurma sht ose sikur bie shi, fillojnë dëgjojnë këtë. Është shenja e parë e dëmtimit të veshit. Është e parë kthyeshme? Fatkesisht, thuhet që rënja e dëgjimit trajtohet, por nuk kurohet. Është një thënie me kleç, në kuptimin që ne mund ta lehtësojmë, mund ta ndihmojmë, e trajtojmë, por nuk është se kurohet. Pra, çfarë ikën, ne e themi shpesh, çfarë humbet nga dëgjimi, nuk rikthehet. Sepse mikrofoni i veshit është organ i kortit, është një organ super super special me disa qeliza me qimza. Në rastin kur zhurma godet për kohë të gjatë, me intensitet të lartë, me lloj ngjyrash, sepse janë, të them, janë tre gjëra kush dëmton dëgjimin. Fortësia e tingullit është e para, pra sa e madhe është kjo zhurmë që godet tingullin, ngjyra, sepse në rast se ngjyra është mpret, të themi të tingujt, sikur mpret thika ose cicërimat e zogjve në pyll, por me intensitet të lartë, e dëmtojnë shumë shumë veshin, se sa zhurmat bas, ta ilustroj për shumë traqet në rrugë. Ajo zhurma bas nuk e dëmton shumë veshin, është parë që ngjyra e mpret e zhurmës e dëmton shumë veshin. Pra tingujt high, tingujt lart, po me frekuencë të lartë, mpret që janë tingujt me frekuencë të lartë 8000, 10000, 125000 Hz.
intensiteti forca dhe kozgjatja. Pra, në që se ti dëgjon një zhurm edhe që është me intensitet ullur, po ti e dëgjon 2-3 orë, unë kam shumë ama që vinë ankojnë për fëmijet që flejnë natën, ti ke parë në autobus, po nëna thotë, fëmija im shtrihet të flejë me kufje, zgjohet në mëngjes me kufje, gjithë ditën me kufje. E ze gjumi, ndërkohë ka vurë në atë playlistën, dër natën vesh i ti me zhurmë. Edhe sikur të jetë ajo në nivel të ullët, kozgjatja ka që madhe, sjell një trauma akustike. Kështu është termi që përdoret sot, trauma akustike. Pra, goditja e veshit me zhurmë të vazhdueshme, sjell sigurisht dëmtimin e dëgjimit, rënje e dëgjimit. Ka ardhë në rritje? Po ka ardhë shumë në rritje, sepse kujdesi për dëgjimin lë për të dëshiruar, nuk është vetëm kufjet, unë dua të vlerësoj edhe punëtorin, fasonerin të gjithë punojësit në për industrinë e rëndë, që të këto fabrikat që bëjnë këto dyer, dritare, dure alumin, që të roba qepsit, punojësit 200 veta me makina që punojnë në të njëtën salë, asë njëri nuk përdor që është me ligjë me kodë, nuk përdor kufje në ambientin e punës. Është me ligjë me kodë? Është me kodë, po si këtu të ne, asë njëri se zbaton rallë, kanë qef punëdhënësit, të themi pronarët, të paisin me kufje mbrojtëse punojësit e tyre. Pra konsideron dashamirës në këto raste, me që i qenë të pakta? Unë kush qëllon që vjen që paraqitet qoftë edhe për një shkak tjetër, i them që mund të marrësh kufjet e telefonit, ja u pret atë pjesën e gjatë të kabit dhe i përdor, ose një pal kufje të thjeshta. Por kufjet që përdoren në vëndet e punës janë kufje speciale, kanë një pjesë sfungjeri që duhet të rethoj të gjithë aurikulën, të gjithë lapën e veshit në mënyrë që ta mbrojë. Të vetmi vënd që përdore regullisht janë vetëm në për aeroporte. Këtu, se nga që e pjesa kongrejt dhe ullet avioni menagjot nga kompani ndërkomtare, punëtorët gjobiten këtu, kush punon në aeroport, në që se kapet 2-3 erë pa kufje. Ose dhe rezikon për ashtimi nga vëndi punës. Tani, kjo që ju përthoni është që është e sankcionuar që në bas 10-15 vite që nëse përdoret flasë për... Po është e studiuar. Është e studiuar? Po, në qofë se... Pa të studimet? Studimet thonë që në rast se një person ka dëgjuar zhurmë për shkak të punës, për dëshirë, në rrugë, sepse ne kemi dhe një problem shumë të madhë. Tirana është një nga qytetet më të ndotura akustikisht në Evropë. Do flasim pak më mbrapa. Atëherë, në qofë se një person për shkak që të ndryshme ekspozohet ndaj zhurmave për më shumë se 2 orë në ditë, mbas 2-3 vjetësh kemi fillim të dëmtimit të frekuencave të larta, e cila ekspozohet në këto audiogram, që në audiometri, në testet e dëgjimit. Atëherë, kemi planet në këto momente, po tregojmë Tiranën në një ditë normale. Thuhet se hyn 400.000 makina në ditë, ose të paktën qarkullojnë në Tiranë. Ju po thoni që është një problem më vetvete zhurma. A ka studim dhe si është ky studim? Studimi kështu i botuar edhe jashtë te ResearchGate që mund të gjendet, boll të guglosh noise pollution in Tirana, dalin këto studimet, i fundit edhe i botuar, i publikuar në anglisht është në 2012-ën. Këto studime i bëjnë shqiptar apo vinë të vojtë? Është një mjeke që jeton jashtë që ka bërë këtë studim, këtë që kam lexuar unë, por është bërë edhe nga Instituti i Shëndetit Publik, edhe mjekët shqiptar bëjnë tek e tuk, por një studim që të quhet i mirëfillt duhet të masësh të paktën në 3-4 lagje, duhet një lagje e në qendër, një në periferi, që të quhet studim që jep të dhëna për të gjithë qytetin, që ka kampione të vlerësueshme. Dhe çfarë ka dalë nga ky studim? Nga ky studim ka dalë që Tirana gjatë ditës ka zhurmën 75 decibel, edhe gjatë natës 55 decibel. Pra ne jemi të infektuar të ndotur? Ndërmët, po, akustikisht, ne nga të rëndët jemi të ndotur, po akustikisht goxha. Shumë të ndotur, edhe te ky shkrimi po ta lexosh të vjen keq edhe të trishton, sepse thuhet që Tirana në kohën e regjimit totalitar ka qenë nga qytetet më të qeta dhe më të pastra akustikisht, sepse gjithë industria ishte në periferi, lokale natë nuk kishte, edhe qarkullimi autovetura private nuk kishte, kështu që ka qenë në qytetet më të qeta e më të bukura për të jetuar, pa këtë rrezikun e rënjes së dëgjimit, ndërkohë që deri në vitet
në fund të viteve 90 ka qenë në nivelin që pranohej nga organizata botërore e shëndetit, pra kishte rritje të sigurisht nga hapja e tregut, futja e veturave, makinave private, kishte shtim të zhurmave, nga hapja lokale, ardha e popullatës, mbishtimi, domethënë i banorëve në Tiranë, por mbas viteve 2000, nga 2000 shekte këto 19 vite, Tirana ka zhurma të tmeshme, domethënë të që nga trafiku, rrugët me super trafik, rënja e borive, pa kriter, klubet e natës. Këto klubet e natës, me që e përmëndëm edhe pak më parë, klubet e natës, sa e kanë si lejim që duhet të emetojnë jashtë? Ka në një kriter? Ka përshtypen? Dhe më dhe sa është norma? Në këtë se di. Dhe më dhe sa është norma e lejuar që ne të mos të bëjt dëmë? Ajo që unë të thash, do më thonë, 50-a është, do më thonë, zhurmë që veshje pranon. Pra kaloj 50 është një tabelë shumë e bukur që gjenden në Google, për shembull. Nëse individi ngrehet, të dëgjojë të raurat e orës dhe vë afër veshit, arrin ta dëgjosh, kjo është zhurma minimale 20 decibel. Pastaj e folura, e qeshura, bashkëbisedimi edhe në tone të larta nuk e kalon 55 decibelin. Klubet e natës llogariten që kanë mbi 100, 120, pra janë vende ku shpesh për llogaritet për persona që kanë dëmtime të dëgjimit, ju rekomandohet nga doktorët të përdorin mbrojtës të zhurmës, pra kufje në vesh para se të frekuentojnë këto ambiente të mbyllura. Sidomos nëse janë të mbyllura, dëmtojnë më shumë veshin sesa një ambient me muzikë i hapur. Të kuptoj, në fakt e kam atë materialin që ju më keni dërguar, do të kërkoj edhe nga regjia që të ketë mundësi edhe të na e vërë për ilustrim. Është një hartë shumë e bukur, ajo që shpjegon nivelin e dëgjimit. Dhe më dhenë, këtu shof që tregon se sa duhet jetë aeroplani, sa duhet jetë kufjet. Janë, aeroplani është mbi 150, do më thonë, në që se ti ekspozohesh pavën kufjet, në momentin që vejnë motorët e një aeroplani për të ngritur, në momentin që vejnë në punë, bën shurdësit të me njërshme, pra humbet me njërë dëgjimin. Zhurma është e dilë që e shkatron me njërë organin e kortit ose mikrofonin e veshit. Të kuptoj, në fakt, unë kam këtu, doja që edhe regjia ta fokusonte, është një hartë e mirë detajuar, e cila në vetë vete tregon me eksaktësi se sa duhet jetë zhurma, ku tregohet zhurma e avionit, e fshesës me korrent, e kufjeve për cilën e përmendëm. Po, dhe është shumë e bukur. Edhe këto, gjitha pajiset elektroshtëpiake llogariten 70 deri në 80. Momenti kur lavatriqja centrifugon, fshesa me korrent, këto pajiset kositset e barit, pra të gjitha këto elektroshtëpiaket kur punojnë në atë volumin e plot, kanë 70 deri në 80 decibel. Çka do të thotë që mund të lejohen deri një orë për t'i dëgjuar dhe mbas një ore kthehen në të dëmshme. Po, orne që... Zdo e të afshi më shumë se një orë shtë të filmin. Kur kemi dika aty që bën zhurmë që në pikë mjesit edhe... Po me fshesën më shumë se një orë, zbesoj. Kemi lavatriqët. Lavatriqët bëjnë ajë shumë zhurmë sa... Bën bitë të 80 decibel. Në këtë resh, në shqiptarët nuk e dija, jemi mësuar me zhurmat kë kriju një perceptim, do është edhe kjo është një pjesë e fajtë, që nëse nuk më gjenë gjë, pra ajë kosa jenë janë të rinjë dhe... Jo se jemi mësuar, po kemi pak një huri, ose kemi prioritetet të tjera, nga që nga kushtet e jetesës që kemi në shqiptarët, kemi prioritetet dhe qështet të tjera për të zgjidhur, sa që nga duket e parëndësishme mbrojtja, ose parëndalimi rënjës të dëgjimit. Kuptoj, po ne... Ose kontakt një urisht të vogla. Kuptoj, po ne kushtu në dasëm e duham muzikën në maksimum. Ato dasmat njerë, ato janë... Sërisht, i zoti shpis, apo njerës tëftuar në dasëm nuk ngopen me muzikë, nuk ngopen me zhurmë, dhe kërkojnë edhe më shumë zhurmë dhe vjen ora 3 apo 4 në gjesit dhe nuk ka më muzikë aty. Për sa decibel flasim në një dasëm? Mbi 150 decibel, pra to që janë afër bokseve, afër orkestës, mbi 150 decibel. Pastaj unë kam nga eksperienca shumë muzikant, këto pjestarët e bendit që vinë në mbas një natë në dasëm, kanë bërë shurëdhësit me njërshme, që e të sadën hirin los, humbje me njërshme dëgjimit, nga ekspozimi. Sikur duket sikur në pijesh.
përmet me njerë nga zhurma që ka goditur veshin, si mund të ndodhë nga një shpërthim, humbet me njerë dëgjimi. Pra, ta, pacientit, individit duke si kur ka rënë një pus, ose është një dhomë bosh dhe nuk dëgjon as të gjë. Nërkohë që çdo gjë rrotullative vazhdon normalisht, ai nuk ka kontakt me zhurmat. Kjo është shumë e rëndë për momentin që paraqitet, por në rast se individi sapo i ndodh vjen dhe merr ndihmë, mund të rikuperoj. Sa më shumë ditët kalojnë, nëse ka kaluar mbi një javë, për mjekun është sfidë, shumë e vështirë për të rikthyer dëgjimin. Pastaj nëse ati i ka ndodhur kronikisht, komplet, ajo që perceptohet komplet, nëse tre frekuenca resh kanë humbur mbi 60%, komplet e quajmë ne mjekët. Pra nëse ka humbur tre ngjyra, të themi një ta shpjegoj për popullin, më shumë ta kuptojnë, ngjyrën pip, pap, pup, tre këto tone, që mund të jetë 500, 1000, 1500, të treja kanë rënë 960 decibel, kjo quhet humbje dëgjimit për ne. Nuk ka rëndësi nëse ka normale ose jo të tjera, që s'bëm akit të tëra e ndjekin këto, pas ajo bie niveli audiogramës si një perde, pra pacienti humbë në të tëra nivele dëgjimit. Të kuptoj, është paka shumë si një mixer audio që ka të gjithë... Nuk presim të shkoj 100%, në qëse një vesh ka umbur 100%, ne quajmë kofos, është a i vesh s'përfiton më nga asë një loj trajtimi, asë vënje të implantit koklar, asë të këtyre hearing aids ose aparateve të dëgjimit, asë nga terapia. Pra, dherë të gjashjeta, 70-a ne quajmë humbje të menjëhershme të dëgjimit, vesh i dëmtuar rënd. Ata që vinë më shumë tek ju, që kanë rënë prej zhurmës, janë të rinj, të më shumë, kush e ndjen më shumë? Të rinjt e ndjen më shumë, sepse të themi individët mbi 70 vjeç kanë një rënje graduale ndër vitet, avasht, shumë avasht të dëgjimit, e cila quhet presbikuzia, pra humbje e dëgjimit me bazë moshën. Edhe unë ja shpjegoj atyre si nuk lexon dot më gazetën pas syze, si ti kanë filluar rrudha, si je filluar je thinjur, ashtu bie edhe dëgjimi. Dhe ky pacient që e ka këtë rënje dëgjimi, një traumë akustike, një zhurmë e madhe, nuk e godet dot, sepse ai xhan nuk dëgjon. Në atë rast nuk dëgjon, kështu që ai nuk mund të bëjë atë traumën akustike. Pra 9-60 vjeç, sidomos edhe fëmijët janë më të ndjeshëm ndaj zhurmave. Ato dëmtohet më shpejt, edhe ndjehet më shumë dhe pasojat vuajnë më gjatë. Kuptoj. Doktoresh, duke qenë se unë kam patur një eksperiencë personale para disa ditësh, është bërë edhe publike. Më erdhi keq, më erdhi shumë keq. Një lëndë shpërthyse taktike e policisë më ratë e këmbët dhe më shpërtheu. Tani më duket sikur dëgjoj mirë, por pak veshin e kam të rënduar, pak si të rënd, duket sikur e kam diçka në vesh. Ajo Ana nga ato të një. Ana. Çka nuk kupton kjo? Mos është nervi akoma i traumatizuar? Po, se qelizat e dëgjimit të rion janë me disa fije, ne quajmë qeliza ciliare me qimëza. Në momenti që ndodhë kjo plasja e një objekti, do më dhëmë si ka qashk, që ka qënë se nuk e kuptojmë, ndodhin dy dëmtime. Këputet një muskull që ne quajmë muskull tensor timpani, që ndodhë daullja me bazë mbrojtje në kohën që i vjen një zhumë shumë e madhe, këj muskull i kontraktohet shumë për ta mbrojtur. Dhe kur është lëndë eksplozive plasës e këj muskull këputet. Dhe nuk gjitet më, nuk i këputur? Mund të ngjitet ose jo, nëse është këputur komplet edhe nuk ngjitet. Një, ndodh kjo, plus goditja e këtyre qelizave ciliare, që ju këputen të gjitha ciljet, dhe ato kanë një bazë rikuperimi nga 40 deri në 60 ditë. Pra, do t'i duhet individit, në rastin konkret juve, të prisni 40 ditë, që ato avash-avash të rikuperojnë dhe organi kortit, pra organi dëgjimit të rimari veten. Plus dhe kjo muskuli që ndodh kjo kontraksioni, që ndodh me njerë kontraktohet për të mbrojtur daullën, bërë një daullë stif, rigide, me njerë e kontrakton, që e mbron, është mekanizm mbrojtës, mund të rikuperoj, ose jo, po të duhet një egzaminim, të duhet të bësh realisht matjen e dëgjimit, audiogram dhe timpanometri, lëvizshmërinë e daullës, duhen matur ato dhe duhet parë. E kuptoj. Për sa orë, mba sa orë, ose ditë është turi këthyet dëgjimi, sa të mbajtja i... Jo, ajo në fillim vetëm një si miza në vesh, atë ditë më duke si rënd pak veshi edhe si një dhimbje, pas ta i normal. Nuk pata... Nuk do këtë qënë lëndë plasës e mirë filtë. Ishte e mirë filtë, ishte taktike për zhurmë.
Pra ishte lëndë e bërë për të bërë zhurmë. Që të trembur për, me zhurmë. Për zhurmë. Po sa largë, kishtë unë se kam parë. E kishtë atë e këmbët. Afer. E kishtë shumë afer. Po jo duhet të bësh pa tjetë vlerësimin e dëgjimit, kështu që po ju presim. Të falim derit. Ate, doktoresh, kalën të kënjë temë që është, është pasoja. Pra, derta një ishim shkaku, një pjesë e pasojës dhe si operohet me një person që fillon dhe humbet dëgjimin në Shqipëri. Ku jemi me teknologjin e rikuperimit përmes teknikave bashkohore, le të themi. Unë e di që ju keni qenë pjesë e teknikave dhe teknologjisë më të re, edhe përmes, kam përshtypjen, përmes spitalit, është klinik, mos gabojmë, Sala, e cila operon. Klinika Sala, po, po. Klinika Sala, edhe ne kemi patur edhe, e kemi trajtuar si klinik. Ajo që dohet pyesja, në Shqipëri, deri dje, merrnin rrugën për të ikur në emigrim. Apo jo? Po, po, po. Par, e marrin më sot? Shumë pak, shumë pak. Për fatë mirë, si çdo gjë që ka ardhur këtu, edhe mjekësia ka ecur shumë tregu shapur, në tranzicion, po gjërat po vinë edhe po marrin rrugë dhe drejtim dita ditës, edhe për fatë mirë, trajtimi i rënjes së dëgjimit, që ka disa faza, ka marrë drejtim. Një e pa pikë së parë ne tentojmë me trajtim medikamentoz. Pra pacienti paraqitet, mund të ketë nga rënje dëgjimi me shkaku më banal, që mund të ketë dyll, një infeksion, sepse rënje dëgjimi nuk është vetëm nga zhurmat. Shumë shumë ne sot po trajtojmë vetëm zhurmat. Zhurmat, po shumë e gjerë dhe gjatë. Çdo lloj sëmundje që mund të prek, që veshin e jashtëm, kanalin, veshin e mesëm, pastaj veshin e brendshëm, mund të çojë domethënë si pasojë finale në fund fare kur nuk trajtohet mirë humbjen e shisës së dëgjimit. Në të gjitha këto raste, mjeku njërë tenton pikë së pari me mjekim. Të themi një otit ekster, një otit kronik, një rrjedhje e përresh. Janë... Një infekcion kronik i veshit, okay. Po përdor terma okay. Nga bim. Një infekcion kronik i veshit, mjeku tenton që duke mjekuar shkakun, pra këtë infekcion, këtë rrjedhje të veshit, këtë kërpudh që mund të jetë në vesh, qelb, çfarë do lloj gjë që mund të ketë veshë infekcion, tenton që duke trajtuar shkakun kryesor, të themi këto tip të infekcion, të rikuperoj dëgjimi. Nga njerë nuk kemi sukses, pra mund të thajt, veshit të trajtojt mirë infekcioni, dëgjimi nuk vjen. Që bëjmë? Për fat, në këto raste, kemi prap dy qasje. Në shumë diagnoza, mjeku mund të ketë qasje kirurgikale, pra mund të ofroj pacientit kirurgjin, po që ajo ka implantimin, nëse është otoskleroz, bëjmë stapedektomi, nëse është problemi daulles, mund të bëjmë timpanoplastik, riformulim dhe rikonstruktim të zinxhirit kockor, shumë qasje kirurgjikale. Edhe kanë efekt, ka shumë, sa efekt? Po, kanë. Përveç se mbylljes të kavitetit, pacienti përfiton në dëgjim. Por ka shumë pacientë që nuk kanë dëshirë qasje kirurgjikale, nuk duan të marrin të përfitojnë nga avantazhet dhe dizavantazhet e sallës. Edhe një që shumë e mirë për të rikuperuar dëgjimin janë aparatet e dëgjimit. Po, këto janë, besoj, është një ngjarje e madhe që kanë filluar edhe në Shqipëri. Është një ngjarje e madhe sepse një pacienti kurse mbi biletën e avionin ose hotelit të shkuarën jashtë, të ndenjur ande dhe të rënë në kontakt me mjek që nuk flet gjuhën shqipe, nuk e sqaron, dhe pastaj implementimi dhe mësimi i përdorimit të këtij aparatit do një kohë, do 2-3 muaj derisa individi të mësohet ta përdorë. Plus më vonë do servis, se ky aparat mund të ketë një shkëputje të vogël, mungon diçka, një bateri. Të gjitha këto ofrohen në Shqipëri, jo vetëm në një klinik. Klinika Sala është nga më të parat që më keni parë dhe për mua më të mirat, po ka shumë klinika që ofrojmë protezim të veshit. Po fatkeqësisht jo në shtet. Në aparatit. Në shtet shteti ka mbetur mbrapa. Fatkeqësisht jo në shtet, në të gjitha vendet e BE-s kur un kam qenë që i kam parë nga afër, aparatin e dëgjimit e ofron shteti. Madje në Vienë ofron edhe aparat për të kuruar zhurmën, është një aparat që quhet Sound Bridge, pra një aparat vetëm për tinnitusin, prapë jep te falas shteti. Dhe jo nga njëri vesh, po nga të dy. Dy aparate falas, po. Në momentin që më të parë që i pritej riofron të tjetrin, në momentin që lançoj një gjëre. Aparat me ri, ja merrin të vjetrin, japin të rinj, po bëj këtu. Të paktën kishin pas edhe pak rimbursim. Pretendim se, shumë i okay, madh erë. E kuptoj. Aparati. Po, gjithsesi, deri ku shkon teknologjia, sa mund të rikuperoj? Sepse mbaj mend që mund të shkojë deri në 96% të rikuperimit të dëgjimit. Deri ku shkon?
Në rast se rënja është 40-50%, rikuperon 100%. 100%. 100%. Do të thonë një person që e ka humbur dhe po vëri këtë aparatin dëgjon si një. Në rast se ka humbur gjysmën e dëgjimit, por nuk është vështirë, domethënë, edhe nga ideja që duhet ta kompensoj ta blej privatisht, se bëhet fjalë që këto aparate shiten vetëm në poliklinika private, ngurojnë shumë veta. Kështu që në rast kemi në rast po, e lën 70-80% të rënë. Ky vesh në plus 50 do shkojë te 70-80 më mirë, por nuk bëhet 100%. A do të thënë, po që 50 e ka. E rikuperon, po, aparati punon dhe më mirë, punon më. 50 nuk rikuperon. E ka rikuperon, po, i afrohet, është sigurisht që ata fitojnë jetën, fitojnë të komunikuarin me familjen, rivendosin marrëdhënie sociale me shokët, me miqt, sepse janë pacientë izoluar, i duke bërë çfarë? Njëherë thon, njëherë kanë siklet të pyetjes. Cili ka qenë pacienti më i vogël që ke parë për probleme nga veshi, nga zhurmat? Më i vogli, dhe më dhe në le themi që ty të kam betur në mëndje që si ka mësi? Po, kam pasu një DJ që ishte 19 vjeç. Po, një qënë DJ, 19 vjeç, më ka ardhur verën e kaluar në bajmën, kishte punuar këshu në me ambjente e dasnash dhe erdi, kishte festuar, më duke dhe në basa saj që kishte punuar kishte festuar, erdi me vesh të umbur, me umbjet me njëshme të dëgjimit, nga zhurma. Nuk u rikuperua, ma? Aji për fatë rikuperoj. Për fatë rikuperoj, sepse erdi me njerë të nesërmen. Po besoj se ka lënë zanatin, përsa e po, apo ka vazhduar? Ska më kontak, po besoj që do ta këtë vazhduar zanatin. Në qofë se një person ka lënë atë traumën që ju thatë. Duhet të mbroj veshët, duhet të marrë masa para prake. Por zanatin duhet të lërë? Po ta një sënë të thuash, ati personin të lërë zanatin, zanatin të avashdoj, për mund të vendosi kufje. Për shumë, unë ju rekomandoj, kur është një DJ, mos të do të gjoj me të dy anët, me njërë në anët të zjedhë muzikë, në vesh në tjetër të alej bosh. Po e la bosh do të gjoj zhurme në salë, që është dhe me madhe se... Jo, ka kufje që miksonë, ndanë zhurme, njërin e lë pa të gjuar fare, me kufje e mbronë, të gjojnë me tjetërin. Bas një ore, lëshon, lë të lirë njërin vesh dhe punon me tjetërin. Pra i qëllot, i bën me radhë. I bën me radhë, dhe në kohën që nuk është duke vendosur muzikë, që ka vendosur muzikë në background, të mbajat të kufje të dyja off, të duke u qlodhur. Në të qlodhet sa më shumë të ketë mundësi të hiki nga kjo zhurmë, të japë i vetes pauza, pushimin. Letë shpresojmë që DJ-t në kënë dëgjuar, ose të në dëgjuar në kur ta përqenë si informacion. Atër, doktoresh, ne po i vim fundi të bisedës tonë, por ajo që do doja është një apel. Si i jep një apelin atyre personave që vinë dhe që i shikoni që kanë gabuar, po për t'ja drejtuar një target grupi më të madh, një që na ndjekin, çfarë do i thoni? Ju lutem të shmangni sa më shumë të jetë mundur ekspozimin ndaj zhurmave të larta. Sidomos për individët që e kanë të detyrueshme në ambientet e punës, përdorimi i kufjeve është mandatore, është e detyrueshme përdorimi i kufjeve në ambientin e punës. Për të rinë, për rinin, përdorimi i kufjeve dëgjimit të muzikës me tone sa më të ulta, me kohë sa më të shkurtër. Ne shpresojmë që do na ndihmoni. Vetëm zhurma dhe intensiteti kohë zgjatje. Kemi dhënë këngën zhurmë, shumë sa zhurmë. Sot kryeministri edhe aso kohë ish kryetari i bashkisë se ka paralajmëruar zhurmën, për cilën e po diskutojmë. Po, si ka shumë zhurmë në Tiranë. Jashtë zakonisht shumë. E ka parafolur. Unë të falenderoj shumë për gjithë informacionet, sepse ishin shumë utilitare dhe e kam ndjekur me shumë interes bisedën dhe besoj edhe ata që do ta ndjekin këtë intervistë, do kenë se çfarë do mësojnë. E shpresojmë që t'jeni dhënë një sinjal. Të falenderoj. Faleminderit. Televizikues të nderuar, kjo ishte biseda me ekspertën ORL Klodiana Zaharia. Është një intervistë që nuk duhet humbur për shkak se njeriu mund të mësojë shumë nga mjekët specialistë, të cilët japin alarmin jo më kot, sepse problemet me dëgjimin sa vijnë dhe shtohen në Tiranë e zhurmshme. Kështu që duhen marrë masat sa së zhvon. Takimi rrallës javën tjetër, deri atëherë, kaloni një weekend sa më të këndshëm. Doktoresh, faleminderit edhe një herë. Faleminderit.